Ministria e Arsimit dhe Shkencës njofton se nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme në kohë do të marrin deftesat për vitin shkollor 2022-2023, gjithsesisht në muajin qershor. Sipas kësaj ministrie, Byroja për Zhvillimin e Arsimit tani më nën kompetencën e së cilës është zbatimi i procedurës për prokurorim të dokumentacionit pedagogjik për shkollat, përfshirë dhe deftesat, tani më e realizoi këtë detyrë. Sipas informacioneve të Byrosë për Zhvillimin e Arsimit, është lidhur marveshje me operator ekonomik dhe tani më është duke i dorzuar deftesat për të gjitha klasat, ndërsa përfundoj dorzimi për nëzënësit e klasës e 4 dhe të nëndë në arsimin fillor, si dhe për nëzënësit nga vitet e fundit të arsimit fundi të, arsimi të mesëm, pas dorzimit të plot, se cila shkoll përcakton në mënyr individuale datat e dhenjës e deftesave për se cilën klas. Apelojmë që kjo të ndodhë sa më shpejt pas përfundimit të vitit shkollore, cila në përputhje me kalendarët për organizimin e punës shkollore, zgjatë deri në 14 qërshor për nëzënësit e shkollave dorë, ndërsa për nxënësit e shkollave të mesme deri më 9 qershor njoftojnë nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës